Nga era e luftës në ritmin e kërcimit, balerinët nga Ukraina, Rusia e të tjera shtete balzuan së bashku në teatrin San Carlo në Napoli në një nat gala në solidaritet me popullin e Ukrainës. Balzimet u dhohoqën nga prima balerina ruse, Olga Smirnova, e cila në shenjë proteste kundër luftës u të largua nga teatri Bolshoi në Moskë, e pa ashtu edhe nga prima balerina ukrainase, Anastasia Gurskaya, e cila është larguar nga Kievi. Ato dëshironi të jepnin mesazh paqeje dhe shpresë. I think it's important in this situation, in this time. Mendoj se është e rëndësishme që në këtë situatë, në këtë kohë, të jemi bashkë në skenë, të bëjmë një gjë të vogël, gjën më të vogël që mund të bëjmë për Ukrainën. Mendoj se ky është qëllimi kryesor për të gjithë ne. Unë mendoj se të gjithë njerëzit duhet të ndihmojnë Ukrainën tani dhe jam vërtet e nderuar që mund ta bëj. Është vërtet e rëndësishme për mua. Olga dhe Anastasia janë dy prima balerina me famë botërore, por këtë herë ato polon më njanë statusin e tyre dhe po kërcejnë në të njëjtën skenë. Rusia dhe Ukrainasja do t'i bashkojnë talentet dhe zemrat e tyre për t'i thënë jo kësaj lufte të pakuptimt. Biletat për mbrëmjen gala u shitën brenda pak ditësh, por u ndeshën me protesta nga konsullata dhe komuniteti Ukrainas në Napoli, të cilët dënuan praninë e rusëve që kërcenin për krah Ukrainasve. Nuk është e lehtë të dërgosh mesazhe paqeje në vazhdon e lajmeve dhe imazheve të krimeve të supozuara të luftës ruse kundër civilëve Ukrainas. Kur u mblodhën për të filluar provat, ukrainasit dhe rusët u përqafuan me njëri tjetrin me një forcë të madhe. Nuk kishte asnjë gëzim në atë takim. Kishte gravitacion sepse disa prej tyre kanë prindër në Rusi që janë kundër vendimit të tyre për t'u larguar nga vendi. Është një histori miqësie. Kërcimi nuk ka kufi e as kombësi. Ne do të jemi të gjithë së bashku në skenë sonte me një qëllim të vetëm: t'u tregojmë njerëzve se po mbrojmë Ukrainën dhe po bëjmë diçka edhe pse është thjesht një shfaqje. Almeno facciamo qualcosa. Grumbullimi i fondeve është ajo që populli ukrainas i nevojitet tani, por ata do të kenë nevojë për paqe dhe shpresë në të ardhmen.